Selini ishte e mërzitur me Mirin që nga momenti kur u ngritën nga tavolina. Atmosfera gjatë drekës kishte qenë e qetë në fillim, por diçka që u tha në mes të bisedës ndryshoi gjithçka. Ajo nuk e mbante mend saktësisht çfarë kishte thënë, por reagimi i Mirit e bëri të kuptonte se fjalët e saj e kishin prekur më shumë se sa kishte menduar. Kur u takuan përsëri, Selini e pyeti me një zë të butë, por të mbushur me hutim: "Miri, pse je kaq i mërzitur me mua? Çfarë të thash kur po hanim bukë?" Sinqerisht nuk e mbaj mend. Në fytyrën e saj dukej një përzierje pendese dhe kurashtjeje. Nuk donte që mes tyre të kishte keq kuptime. Miri heshti për një moment, sikur po mendonte nëse duhej ta hapte përsëri atë temë. Pastaj u përgjigj me një ton të qetë, por të rënd: "Selin, ti e di shumë mirë se çfarë the." Për të, ato fjalë nuk ishin diçka që harroheshin lehtë. Ai kishte ndjerë sikur në atë moment ishte nënvlerësuar, sikur mendimet dhe përpjekjet e tij nuk kishin rëndësi. Në mendjen e Mirit, ajo bisedë ishte ende shumë e gjallë. Ai kujtonte mënyrën si Selini kishte qeshur lehtë dhe kishte bërë një koment që ndoshta për të ishte thjesht një shaka, por për të kishte tingëlluar si kritik. Ndonjëherë, fjalët që thuhen pa menduar gjatë mund të kenë tesh më të madhe tek tjetri. Selini u përpoq të kujtonte. Sa më shumë mendonte, aq më shumë kuptonte se ndoshta kishte folur pa u menduar. Ndoshta kishte bërë një krahasim ose kishte thënë diçka për punën apo vendimet e Mirit që mund të ishte interpretuar si mungesë respekti. Edhe pse nuk e mbante mend sakt frazën, ajo e kuptonte se ndjenjat e tij ishin reale. Ajo mori frym thellë dhe tha: "Nëse të kam ofenduar, nuk ka qenë qëllimi im." Ndonjëherë flas pa e menduar mirë dhe nuk e kuptoj si mund të tingëlloj për tjetrin. Fjalët e saj nuk ishin një justifikim, por një përpjekje për të rregulluar atë që ishte thyer. Miri e dëgjoi me kujdes. Edhe pse ishte ende pak i lënduar, ai e vlerësoi faktin që Selini po përpiqej ta kuptonte situatën. Marrëdhëniet shpesh vijnë në provë nga momentet e tilla, nga fjalë të vogla që mund të krijojnë distancë, por edhe nga guximi për të kërkuar falje dhe për të sqaruar keq kuptimet. Në fund, ajo që kishte rëndësi nuk ishte vetëm ajo fjali e thënë gjatë drekës, por mënyra se si të dy vendosnin ta përballonin situatën. Nëse do të flisnin hapur dhe me respekt, atëherë edhe një moment i pakëndshëm mund të kthehej në një mundësi për ta kuptuar më mirë njëri tjetrin. Kështu, biseda e tyre nuk ishte më vetëm për atë që kishte thënë në tavolinë, por për diçka më të madhe, për rëndësinë e kujdesit në fjalë, për ndjeshmërinë ndaj ndjenjave të tjetrit dhe për vullnetin për të ruajtur një marrëdhënie pavarësisht keq kuptimeve.